A mendoni se ja vleti komuna Zhelinës për të humbur pozitën e qeveri? Mendojmë se ja vleti vendimi jon që për një situatë shumë të rëndësishme sa i përket të drejtës elementare demokratike për të përzgjedhur pushtetin qendror dhe atë lokal në këtë rast në komunën e Zhelinës, ne edhe të lëshojmë qeverinë. Pra nuk kishte të bëjë thjesht me hatërmbetje për komunën e Zhelinës, po kishte të bëjë me relacionet mes partnerëve të koalicionit. Pra, ishte çështje principi? Ishte çështje principi, ishte çështje them vlerash të cilat ne ndajmë. Për ne vlera bazë e demokracisë, e drejta e qytetarëve për të zgjedhur pushtetarët, ato qendrorë dhe lokale është e padiskutueshme. Dhe në këtë rast në momentin kur një parti politike pjesë e koalicionit qeverisës deshi që të deformoj këtë realitet në komunën e Zhelinës, ne asë që e diskutuam që edhe më të tjetë të jemi pjesë ati koalicioni. Pra, nuk kishtë të bëj thjesht me atës se ne do të kemi apo jo komunën e Zhelinës, por kishtë të bëj me parimin bazë të demokracisë.